nderuar bashkundës. Së shpeti do të zhvillohet një ngjarje shumë e rëndësishme për ne shqiptarët e Maqedonisë. Një ndeshje midis Shkëndijës dhe Milanit. Me këtë rast, inkurajoj të gjithë lojtarët, sepse ato bartin në shpatullat e tyre një histori. Ata bartin në shpatullat e tyre një përgjegjësi të brezave të mëhershëm, të cilët me mund dhe sakrificat shumëta, qoftë edhe me çmim më të lartë për kohën deri dhe me burgje, për ta legalizu, për ta qëtë në sëpërfaqe dhe konkurent të din Shkëndijën tonë dhe tuajën. Prandaj, unë do doja që me dinitet dhe kranari, ta ruajmë këtë ngjyrë, ta ruajmë këtë amblem, dhe gjithmonë këtë ngjyrë dhe amblem ta bëjmë fitimtare. Fitimtare, gjitha beteja që u presim juve në të ardhmen. Prandaj, unë nga zemra, këtë gjithë juve ekipit, stafi drejtues, ju uroj suksese dhe fitore të një pasnjëshme.